A është kjo thjesht një dalg apo fytyra e Poseidonit, zotit të ditit, cila do qoftë e vërteta, lëreni imagjinatën t'ju dhe heq. Me miliona njerëz në botën online janë duke shijuar një pamje të tillë, fotografuar në momentin e duhur. Fotografi Mathieu Rivry e realizoi foton pranë shtëpisë së tij në Lesconil, gjatë studimit Justin të muajit të kaluar. Një valdeti u përplas me një mur, duke formuar një pamje që ngjante perëndisë së detit, por të zemëruar. Po binte shi, drita ishte ulët sepse po perëndonte. Ne mund të shihnim dallgët që thyeshin në distancë dhe që përplaseshin. Njëra nga valët e saj shpërtheu më fort se të tjerat. Është me të vërtetë një fragment, një sekond. Rivry shpreh se kur realizoi imazhet, valët më të fuqishme të studis po godisin bregdetin francez. Fotoja tani më është bërë virale në të gjithë botën në internet, por edhe në media. Iluzion optik, rikrijimi imazhesh apo loje natyrës, ata që e besojnë, rikthehen sërish në të shkuarën e largët.